che sto due mesi e sta per cimini e poi decidere ne vai. Non c'è resistenza in se non c'è, perché io vedo con women guys e io ai per vengare a bai tra concretisht Astrid Bariani dhe vëllai Elin Bariani. Ndërkohë shërbimet e komisarëve të policisë të Vlorës pas marrjes së njoftimit të një dhune në familje janë gjendur më njëherë në banesë për të ndërhyrë dhe për të ndaluar kështu për shkallëzimin e dhunës dhe në atë moment kanë gjetur 29 vjeçaren, kanë mësuar se 29 vjeçare është gjetur në kushte të vështira psikologjike, emocionale dhe në të njëjtën kohë fizike. Konkretisht dua të them se vajzës janë gjetur në momentin e parë shenja në trupin e saj, pra shenja saj dhe në të njëjtën kohë kemi mundur të informojmë ditën e sotme se prej disa vit që 29 vjeçare nga Vlora vuajnë nga sëmundje e pika ose sëmundja e tokës që të qmihet gjuhën popullore dhe në dhuna që i është drejtuar e saj nga tre familjarët e ka bërë edhe më të rëndë dhe gjendjen e saj. Në të njëjtën kohë, kam gjendur në mesën e të një më të amë të drejtuar me një erë për në spitalin rajon të të marë ndimën e parë mjësore pas të qëta zhë pak parë ishte në gjendje të rëndë fizike dhe emocionale. Ndërkohë që tre burra të familjes së saj u vënë pran nga ndërsa vajza në fund kohën dorë në spital dhe momentalisht mund të themi se gjendja e saj është përmirësuar gjatë mbrëmjes së djeshme dhe aktualisht ndodhet në sigurisht në jashtë rrezikut për jetën, por gjithashtu edhe në një gjendje më të mirë shëndetësore. Para praktikisht të themi se gjatë kontrollit në banesë ku ndodhi ngjarja, policia ka sekuestruar edhe një armë ure municion disarak, që të kishte babai të vajzës Astrid Bariani, por ndërkohë para praktikisht edhe nga kontrollet, edhe nga burimet në të cilat neve jemi interesuar, kemi mësuar se të tre sa persona që vetë kanë rënuar një të kanë gjëqarët nuk kanë pasur më herët të bëjnë me probleme, me precedent penal, apo të kanë qënë shteta se lutë kanë pasur precedent penal. Greta, edhe një detaj të lutëm që mund të qajnë për publiku. Një bje që mbi tre individet, pra babajnë, vëllajnë dhe të fejuarin e saj, do të rëndoj edhe një akuz tjetër përveç dhunës fizike. Ata kanë dhunuar një person që kishte edhe probleme të shëndetit? Po, është mësuar pikërisht dhe e kemi konfirmuar ditë në sotme se vajza kishte probleme të shëndetit dhe vuante prej vitesh nga sëmundja e epilepsisë. Ndërkohë që dhuna që është drejtuar e saj nga tre familjarët i ka rënduar edhe më shumë gjendjen psikologjike dhe fizike. Në të njëjtën kohë pritet që të merret të vendimi ndërkohë që të tre personat gjenden nuk kanë refuzuar në fakt momentin e parë që të shoqërohen komisariat, as nuk kanë bërë rezistencë me policinë e shtetit, por ndërkohë janë marrë në pyetje, pse të mësojmë më shumë mbi deklaratën e tyre, pse dhe të mësojmë më shumë mbi detajet dhe pse kanë ndodhur dhuna, pse kanë dhunuar 29 vjeçaren për një deklaratë të tyre të policisë. Ndërkohë pritet vendimi që do të merret për masën disiplinore që do të merret ndaj këtyre tre personave. Në të njëjtën kohë mund ta konfirmoj edhe një që një 39 vjeçare mjeshtrisht gjendet në një gjendje më të mirë shëndetësore. Të falenderoj shumë për këto detaje sa i përket të dhunimit të 29 vjeçares të Vlorë.